edhe si u kthye nga nxënësit tha, të gjitha mu dhanë në dorë prej atit tim, edhe asnjë nuk di cili është biri, veç ati, edhe cili është ati, veç biri, edhe ai, të cilit të dojë biri t'ja zbulojë. Edhe u kthye tek nxënësit e u tha veçan, lumë sytë që shohin këto që shihni ju, sepse po ju them juve, se shumë profetë e mbretër deshën të shihnin ato që shihni ju, po nuk i panë, edhe të dëgjonin ato që dëgjoni ju, po nuk i dëgjuan.